Pandenën kryetari i kuvendit, deputet kuvendit Republikës Kosovës, përfaqësues të kuvendeve komunale dhe të partive politike të Luginës Preshevës, ju përshëndes pashtu. Duat të flas për dy gjëra këtu që u falën në një farë mënyrë nga parafolësit, veçanërisht nga kryeministri dhe zëvendës kryeministri Kuqi, që kanë të bëjnë me kushtetutën. Pra e dëgjuat kryeministrin se tha që kjo rezolutë propozuar në këtë kuvend, në këtë debat nuk mjafton, duhet ta bëjmë ndryshimin e kushtetutës në mënyrë që Kosova ta fitoj të drejtën, pra si shtet të interesohet edhe për shqiptarët që jetojnë jashtë kufive të Kosovës. Kështu ishte në një farë mënyrë propozimi i kryeministrit, i formuluar madje edhe si propozim konkret, nga ai ku thotë që duhet të shtohet si 1.4 e kushtetutës aktuale apo jo. Po pyetja e parë që më lind është dakord me tekstin edhe dakord me këtë ndryshim kushtetute. Po pse bash tash? Që bë që tash kryeministri po kërkon këtë ndryshim kushtetute? Vetëm se o thirë këtë debat, pra a në kupton që kryeministri nuk e paska ditur që shqiptarët e Luginës Preshevës i kanë punë të keqë dhe tash me këtë debat e mësoj u iluminua dhe tash po kërkon të ndryshojnë kushtetutën, me qenë se ja paska pamundësuar kjo kushtetutë që të interesohet për të drejtë atyre, apo pse bash tash? Të gjithë e dim pse bash tash. Pra nuk duhet që ta aktrojmë këto kinë se nuk vedim për momentin që e zgjodhë kryeministri. Momenti është i ndryshimeve kushtetuse që i kërkon Serbia nga Kosova, të cilat do ta akomodonin Serbin për brenda Kosovës. Pra këto e ndryshime kushtetuse që për i lypë kryeministri, të cilat do t'i kamufloj me një ndryshim kushtetus, të cilin do ta përdoraj si flamur për ta mbuluar këtë ndryshimin tjetër kushtetus. Pra duke akomoduar Serbin për brenda Kosovës, ky do ta ketë rënien aty me cilin thot që po edhe unë do të kujdesem për shqiptarët që jetojnë jashtë Kosovës. Dhe pastaj të gjithë e dimë se çfarë ndodh apo jo. Ndryshime kushtetuese në Kosovë, në kuvendin e Kosovës duhet të marrin dy shumica. Pra shumicën, dy treta. Dy të treta të gjithë deputetëve të kuvendit dhe dy të treta të deputetëve me vendet të rezervuara apo jo. Dhe pastaj çfarë mund të na ndodhë me këtu? Ti kemi të gjitha amandamentet kushtetuese, për të cilave 99% do të jenë akomodim i Serbisë për brenda Kosovës, e mbase ky një amandament që do ta propozoj kryeministit do të jetë për ta lejuar Kosovën që të merret edhe me të drejtat e shqiptarëve jashtë Kosovës, dhe të gjitha këto tjera të akomodimi i Serbisë kalon, ndërkohë që kjo nuk na kalon në kuvend. Dhe pastaj kryeministi na thotë, ja po kuvendi nuk e pranoi. Unë e propozova, unë isha interesuar, kuvendi nuk ma votoi, rrjedhimisht e kemi një kushtetutë e cila e akomodon Serbinë për brenda Kosovës dhe kemi një kushtetutë që vazhdon sipas kryeministit t'ia ndaloj ekzekutivit të Kosovës interesimin për të drejtat e shqiptarëve që jetojnë jashtë Kosovës. Çështja e dytë që lidhet me këtë ndryshim kushtetute është, për çudi nuk e përmendi kryeministri, po nuk thashë që do ta ndryshojmë pikën 1.3, ta riformulojmë atë në Kosova ka të drejtë të angazhohet për të drejtat e shqiptarëve jashtë Republikës së Kosovës, por thashë do të jashtojmë edhe 1 pikë. Tash çka kuptim ka kjo pikë? Çfarë kuptimi ka që të drejtë Kosova të ketë të drejtë nëse obligimin kushtetues të ashtu, që të interesohet për të drejtat e shqiptarëve atje, kur Kosova me kushtetutë të vetën e ka të ndaluar që të bashkohet me një pjesë të një territori caktuar apo me një shtet tjetër, që është natyrisht ndalesë për të bashkuar me Shqipërinë. Pra ne 1.3 aktual, edhe kjo shtesa 1.4 nuk e duroj njëra tjetër. Dhe si tilla, natyrisht që kjo e shpërfaqë qartë qëllimin e kryeministrit. Por unë po them këtu, nuk bën në asnjë mënyrë që ky kuvend, së pari, siç e tha dhe zoti Aliu, ta miratoj këtë marrëveshje që akomodon ose ta ratifikoj më mirë, që po kërkohet, që akomodon Serbinë për brenda Kosovës dhe pastaj ta merr iniciativën, procesin që të ndryshoj kushtetutën dhe ligjet e Kosovës kafshë kësaj marrëveshje. Po me këtë marrëveshje natyrisht që Kosova do të bëhet një shtet tjetër. Dhe jo më që nuk do të merret me të drejtat e shqiptarëve jashtë territorit, që nuk është marrë deri sot, po do ta ketë shumë të vështirë madje të merret edhe me të drejtat e shqiptarëve brenda territorit të Republikës së Kosovës. Por kjo Kosovë e re nuk do të jetë Kosovë mirë për Luginën e Preshevës. Për shkak se do të jetë Kosovë e keqe edhe për vetë Kosovën. Këtë Kosovë që po na prodhon kryeministri edhe me këto ndryshime kushtetuese që po do të nis tash. Dhe madje si mund të pritni nga kryeministri thashin ndonjë ndihmë për juve shqiptarët e Luginës së Preshevës kur ishte i njëjti i cili u turprua dhe u zhgënjy nga ajo që se mbrojtë lapidarin. A nuk the tha kështu në një intervistë që ia dha gazetës Express? Tha unë turprohem edhe zhgënjehem me lider politik të Luginës Preshevës ose qytetarët atje se si nuk e mbrojtën lapidarin. Si e lanë Serbinë tua hes lapidarin, tha. Kishin tha struktura paralele se si e mbrojnë barikadat e tyre. Pra në të njëjtën intervist i akuzoi rënd shqiptarët të Luginës Preshevës dhe në të njëjtën intervist e shpreh admirimin e tij të pakundshëm për strukturat ilegale të Serbisë, për qëndrueshmërinë e tyre në barikadat dhe për mbrojtjen e këtyre barikadave.
Dhe ky kryeministri natyrisht nuk do të interesohet për ju. Dhe ky kryeministri natyrisht kur jeni ju këtu prezent, do të flas mirë për ju, por këto janë vetëm fjalë. Çështja e ndërtimit edhe çështja e fuqisë që u përmend edhe nga zëvendës kryeministri Aretin Kuqi. Tha ne nuk jemi të fortë, tha, ta në farë mënyrë ta integrojmë veriun për brenda. Dhe këtë kanë thënë disa herë, nuk është se po e thon për hetë parë. Dhe rjedhimisht u dashët merremi vesh me Serbinë, pra që ta fusim Serbinë brenda. Kjo i bjen që Kosova nuk është shtet që mund të bëhet. Po është e njëjta logjikë. Kosova nuk do ta ketë forcën që bëhet shtet në tërë territorin e vet, edhe rjedhimisht po vendosim që pjesë caktuar të territorit t'ia lëmë në pushtet Serbisë, meqense s'po i kontrollojmë dot vet. Por kjo i bjen barazvjeshme është me heqën dorë nga kontrolli mbi territorin dhe me heqën dorë nga shëtësia në farë mënyrë. Pra shpallën pavarësinë në vitin 2008, nuk mundëm ta realizojmë atë, prandaj po heqim dorë nga ajo. Nuk ishim ne për pavarësi dhe tash po heqim dorë, po ja lëmë Serbisë ta kontrollojë atë pjesë territori që ne nuk po mundemi kontroll. Po është pikërisht ky proces politik, të cilin ndjek ky kryeministër dhe qeveria e tij, ajo që po e bën Kosovën të mos jetë e aftë dhe mos jetë e fortë. Sepse shtet ndërtimi nuk bëhet duke tentuar që këtë ta realizojmë bashkë me armikun tonë, me atë që e kundështon shtetin tonë, pra me Serbinë. Dhe është pikërisht kjo marrëveshje e Brukselit dhe procesi i dialogut, ai që po e krijon një situatë realisht të dy sovranitetit mbi Kosovën, pra atë të Serbisë dhe të një pjesë nën sovranitetin e Kosovës. Dhe pastaj do të na thuhet ja që Kosova nuk është shteti i fortë, nuk është shtet sovran, se nuk po mundon të bëhet sovran. Ndërkohë që këto negociata ose mos shkuarja në to do ta bënin Kosovën tamam shtet të fuqishëm. Dhe do ta bënin Kosovën me një aftësi kushtzuese ka shtetit Serbisë. Negociatat ja pamundsuan kushtzimin. Pra jo vetëm që u bën negociata pa kushte, por përmes negociatave ju pamundsua kushtzimi ndaj Serbisë. Për shkak se krijimi i këtij territori autonom për brenda vendit, me pushtet të vetin ekzekutiv, me buxhet të vetin, edhe nën kontroll të Serbisë, ja heq nga mundësia në të armën Kosovës që ta kushtzojë Serbinë për çështje të caktuara. Dhe pastaj kot flasim ne për të drejta reciproke për shqiptarët Luginës për shqiptarët në Luginë të Preshevës. Po shkak se nuk ta kemi mundësi që ta forcojmë me Serbinë që Serbia tua realizoj të drejta, apo që tua një të drejta, dhe të mos i përndjek shqiptarët atje. Dy gjëra ka mund të bëjë qeveria Kosovës që ta kushtëzën të Serbinë, e që të janë në procesin e kushtëzimit të Serbisë. Një, më shkruaj në negociata, të negociata qartazi i nevojitash në Serbisë për që afrua bashkimit e Europian, dhe refuzimi Kosovës që shkojnë në këto negociata do të ishte kushti më i mirë që do të mund t'i vëjë Serbisë, në mënyrë që ajo të fillojë ta ndryshojë qasjen që e ka ndaj shqiptarëve. Por këtë nuk e bën fare. Edhe çështja e dytë është ndërprerja e marrëdhënieve tregtare me të. E kemi pa për ato 40 ditë që nuk kemi pas tregtim me Serbinë, se sa e rëndësishme për Serbinë është tregtia me Kosovën. Për shkak se u ngritën të gjithë zyrtarët serb për të akuzuar Kosovën pse u bllokoi marrëdhënia. Pra u pa që janë shumë të rëndësishme këto para që i marrin ata nga Kosova për mbarvajtjen ekonomike të Serbisë. Dhe me këto ne do të mund ta kushtzonim. Por shkak se me këto pranesa që pja bëjmë Serbisë, ne pja lehtësojmë asaj rrugtimin politik dhe rrugtimin ekonomik apo jo. E kur t'ja ndalim këto natyrisht do t'ja vështirësojmë atë. Mirë, po këtë nuk po e bë qeveria. Nuk po e bë, nuk e di pse. Për shkak të interesave ndryshëm bashkë, po kjo është këto po e dëmtojnë shumë Kosovë. Dhe është çështja tjetër. Nëse vërtet nuk e kemi fuqinë ta bëjmë shtetin ashtu siç duhet. Nëse se pas kemi forcën ushtarake, policore, po edhe tjetër, një administratë organizuar kështu më radhë. Atëherë pse po merremi vesh me Serbinë në mënyrë që ta heqim mundësinë e forcimit edhe në të ardhmen. Pra nëse ne sot nuk mund ta bëjmë, mbase dikush nesër do ta bëj. Pse pyja pa mundsojmë edhe gjeneratave të ardhshme që ta krijojnë shtetin e Kosovës. Me këto marrëveshje që po i bëjmë. Pra të gjitha këto e bëjnë Kosovën një vend të padenj për vete, e kur është i padenj për vete, natyrisht nuk mund të jetë i mirë dhe i denj për shqiptarët që jetojnë jashtë. Faleminderit.